الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderim dhe lavdrimet tona gjithmonë qofshin për Zotin ton, për shëndetet tona më të mira, me salatë dhe selame për herë qofshin mbi Zotërinë ton, pejgamberin ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi mbar ata që ndjekin rrugën e tij gjatë ditën e gjykimit. Të ndërruar të shikues vëllezër dhe motra, kudo që jeni na shikoni përmes ekranit të TV-së, në këtë moment të para iftarit, në emisionin ton para iftarit, ju përshëndesim për shëndetin islam. Assalamu alaykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Duke lutur të madhën Zot për pranimin të çdo ibadeti që e munduar të bëjmë gjatë kësaj dite, veçanti ibadetin e agjerimit të kësaj dite të muajit Ramazanit, të këtij muaji madhështor, me lutje më të sinqerte tek i madhi Zot që këtë ditë dhe ditët e kaluara dhe ditët që do t'i agjerojmë në vazhdim të jenë ndërmjetësim për neve në ditën e gjykimit. Të ndodhet të shikues medreseja një vatër e arsimit, një vatër e cila me të vërtetë ka dëshmuar veten e saj para të gjitha institucioneve të tjera që janë në Kosovë dhe jashtë saj për seriozitetin e saj. Ka dëshmuar gjatë dekadave, prej që kur është hapur dhe deri në ditët e sotshme, se me të vërtetë është një vatër që në veten e saj përfshin student, medresant, jo vetëm ka Kosova, por edhe nga vistet e tjera shqiptare, nga Shqipëria, Maqedonia, Malezi, Preshevë, Bujanovci, Medvegja dhe vendet e tjera kudo që flitet shqip. Prandaj sot neve krenohemi me dresën tonë Alaudine, cila është pranë në Prishtinë, me paralajmërimet e saj në Prizren dhe në Gjilan, për shkak të kuadrave të shumta që i kanë nxjerr, dhe sot këta kuadra anëmban tokave ku ka shqiptar, ku flitet shqip, janë imam, punojnë imam, hoxhallar dhe në punë të tjera të cilët pra kanë të bëjnë me fenë islame. Prandaj neve sonte kemi nderin që t'i kemi këtu në studion tonë, në emisionën para iftarit, dy medresante të cilat vinë nga Shqipëria, njëra nga Peshkopia, tjetra nga Tropoja, dhe me cilat do të flasim për temën tonë rrugtimi në medrese, do t'na tregojnë për eksperiencën, për vojnë e tyre, gjatë tyre tre viteve që kanë mësuar në medrese, si është janë pritur nga shoqëria e tyre atje kur kanë ardhur, më pas për kohën e tyre, studimet e tyre dhe sukseset e kohëra gjatë këtyre 3 viteve në medrese. Pra me neve në studio janë Suela Mehmeti, medresante, maturante nga Peshkopia. Mirë se keni ardhur. Mirë. Gjithashtu me neve është edhe Gentiana Shiqerukaj nga Tropoja, maturante. Mirë se keni ardhur. Vajza, me të vërtetë kjo medreseja jonë, medreseja Alaudin, e cila edhe para disa viteve ishte një tribunë organizuar nga stafi medresesë, nga drejtori, por nga mbikëqyrja përgjithshme nga Kryesia e Bashkisë Islame e Kosovës. Me rast në këtë konferencë është diskutuar për punën që ka bërë medreseja gjatë dekadave të kaluara, si në aspektin fetar edhe në atë kombëtar, po pse jo edhe kontributin që dha medreseja në arsimimin e shumë brezave, jo vetëm Kosovë, por përmenda edhe jashtë Kosovë, si që janë tashme me dhjetra nxënës të cilët na vinë nga Shqipëria, por edhe me dhjetra nxënës kishte më parë derisa u hapën medreset në Maqedoni, me dhjetra nxënës mësuan në medresin tonë, pra në Prishtinë, edhe në qytete tjera. Desha t'ju pyes, pse zgjodhët medresin? Suela. Atëherë, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Fillimisht do të them, na them drejtën, kur kam qenë në shkollën fillore, nuk kam menduar ndonjëherë që do vazhdoj studimet në medrese, pasi kam qenë pjesë e programeve dhe shumë festivaleve që janë zhvilluar në qytetin tim, si në përmjet këndimit apo edhe recitimit. Gjithmonë kam pas dëshiruar, si unë dhe familja, që të vazhdoj liceun në Tiranë për aktrim. Po një kohësi gjatë atyre viteve, unë kam vizituar edhe xhamin në qytetin tim të Peshkopisë. Kam shkuar disa herë duke shikuar kurset që janë bajtur aty për fëmijët që ishin dhe me thënë drejtën hyri një interesim shumë të madh për fen islame. Dhe domethënë erë si një ndjenjë e brendshme më shumë, edhe fillova që të interesohem. Po ashtu gjatë përfundimit të klasës 9, erdhi një lajmërim në xhamin e qytetit tonë që
është një medrese në qytetin e Prizrenit dhe Prizreni, pashtu dhe medreseja, ofron që nxënësi që mund t'jenë nga Shqipëria të vinë dhe të studionë në medresen e Prizrenit. Lajmërimin e ka bërë Haxhi Ilyasi, e përshëndes në fakt dhe e falenderoj pashtu si unë besoj edhe miftënia e qytetit në Peshkopi. Dhe pastaj filloi interesimi im si për medresen, ashtu edhe për qytetin e Prizrenit. Dhe nga vetë islami kuptova që unë duhet vazhdoj një shkollë e cila më ofron përveç dijeve shkencore të përgjithshme, më ofron edhe dije fetare, pasi besoj që islami, besimi dhe jeta duhet shkojnë së bashku. Dhe pashtu kërkoja një shkollë që të më ofroj jo vetëm teori, por edhe çështje praktike që të më përgatis për jetën në vazhdim në të ardhmen, dhe pas që medreseja e ofron këtë gjë, dhe kështu vendosa së bashku me familjen që unë vazhdoj studimet në medrese. Sukses, inshallah, në jetën tuaj dhe më pas. Për ju Gentiana, pse zgjodhët medresen, si arrit deri këtu? Selamu alaikum dhe ju falenderoj për ftesën. Atëherë, edhe unë si Suela, nuk e t'ju them të drejtën, në fillim nuk e kisha ndërmend që të vija në medrese, pasi të përfundosha 9-vjeçaren, dëshira ishte që të vazhdosha në Tiranë. Gjithashtu edhe pjesëmarrja në programe, ka menduar se do të ishte problem ose nuk mund të realizohej në një vend fetar ose në një shkollë fetare më shumë. Por kur erdhi lajmimi në Tropoj, megjithatë kemi parë edhe nxënës të tjerë të cilët e kishin kryer, siç e seket edhe unë shumë nga Shqipëria, të afërm, kam parë diçka ndryshe tek ata. Ata ishin të përgatitur dhe doja që t'i ndjekja edhe unë në hapat e tyre dhe pse jo vendosa të interesohesha. Falenderoj shumë Haxhi Ilyasin për ftesën dhe për çdo gjë që ka bërë për ne. E falenderoj në emrin tim të gjitha vajzave të gjitha nxënësve të cilët kanë ardhur. E falenderoj në emër të familjes time dhe kështu erdha në medrese. Ishte një rrugë, ishte një vendim i duhur që e kam marrë, ndër më të duhurit. Në të vërtetë Haxhi Ilyasi ka pra një qytetar i qytetit tonë Prizrenit, është marrë më shumë, mund të themi, me këtë anën se i përket pra interesimit rreth marrjes së studentëve, nxënësve apo nxënësve nga Shqipëria, në veçanti nga viset si që janë pra Peshkopia, Kuksi, Puka, Beramcuri, edhe me sa di tash edhe kur është koha e regjistrimit me drejtës Haxhi Ilyasi nuk ndalët me reklamat që i bën aty në përgjami të ndryshme apo edhe me bisedat e tij direkte në shtëpi për shtëpi që u bën familjarëve në raste të ndryshme, pra janë edhe rezultati i tij edhe ju këtë që sot jeni me neve. Suela i bat pra 3 vite në medresin këtu dhe ndoshta edhe ndrimi i qytetit nga Peshkopia në Prizren, ndrimi i shkollës, ndrimi i stafit nga një staf tjetër arsimor si që ishit në shkollën fillore, në një staf tjetër pra të mesëm si që është medreseja pak në një ambient tjetër. Që kam në thoni për eksperiencën tuaj në medrese gjatë këtyre 3 viteve që ishit pra jo në zonëse? Atëherë, si që thate dhe ju, më të vërtet, vazhdimi dhe ardhja këtu ka qenë shumë i vështirë, por është larkë familjes, pastaj qytet tjetër, mund të temi edhe shtet tjetër, pasi e ka nda Shqipëri Kosovë, dialekti pak më ndryshe, përshtatja, tradita, njerëzit, do me hënë ishte një vend i huaj, por edhe pse fillimi ishte i vështirë, vazhdova që të ambientohem, gjeta në medrese, gjeta një ambient mjaft familjar, gjeta profesor të cilët në kanë ndihmuar shumë, në kanë përkrahur dhe në kanë ndihmuar afër si të ishin prindrit tanë. Pashtu edhe dhe më hënë duke u marrë me programet që në kanë parë që ne kemi marrë pjesë në programet më parë, në kanë ftuar që t'jemi pjesë e programeve që ka organizuar dhe medreseja. Ka qenë një shenjë vlerësimi, mund të them, për ne. Edhe kështu. Po ju vjen Tiana, ju edhe, si që përmendi pra dhe Suela, keni patur edhe pjesë marrë, prezenca ju pra e ka zbukuruar më shumë medresen, jo vetëm medrese, me pjesë marrën tuaj në programet kulturore, po edhe fetare në data, ditë ndryshme,
por me sa di keni marrë pjesë edhe jashtë medreses në disa aktivitete kulturore. Çka mund ta thonë për eksperiencën tuaj gjatë këtyre viteve? Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Në fillim sigurisht ishte e vështirë si çdo fillim tjetër, për gjithçka ishte e vështirë sepse ishim larg familjes, ishte një vend tjetër, një shoqëri tjetër, ndryshe, duhet të përshtateshim me të gjithë, plus ishte shkolla, shumë gjithçka ka qenë ndryshe. Megjithatë ishte një kpritje atë cilat i falenderoj shumë shoqit e mia, shoqërinë i falenderoj shumë, i falenderoj profesorët dhe profesoreshat të cilët na kanë qëndruar gjithmonë pranë. Jo vetëm si nxënësit e tyre, por më shumë si fëmijët, si vajzat e tyre. Na kanë qëndruar pranë në çfarë do lloj këndvështrimi, çfarë do lloj aspekti, me këshillat e tyre, me qortimet e tyre, me çdo gjë na kanë qëndruar pranë sikur të ishin prindrit tanë, duke na ndihmuar, duke na këshilluar, duke na treguar se ku duhet të shkojmë dhe ku jo, pasi ishin larg familjeve tona, prandaj dhe janë munduar me gjitha forcat e tyre për të na qëndruar pranë në çdo moment, në çdo hap tonin. Na kanë mbështetur për pjesëmarrjen në programe të ndryshme, aktivitete, kanë qenë gjithmonë pranë nesh ata, shoqëria, ka qenë një eksperiencë që nuk do harrohet asnjëherë. Mirë, tash i kthehemi asaj aspektit pak më profesional për cilën pra përmendët edhe ju se gjatë kohës sa ishit në Shqipëri kishit pra aftësi që të jeni në atë aspektin e letërsisë më shumë me recitalet tuaja, me lezimet apo edhe me shkrimet e këtyre poezive, esejet të cilat keni bërë dhe që ande gjatë kohës sa ishit në shkollën e fillore pra anonet në atë pjesën mirë po vendimi ju ishte më vendimtar ndoshta më i mirë që të vini të vazhdoni këtu. Përmendët pra edhe më herë se kemi marrë pjesë në programe kulturore, fetare, thamë edhe më herët, qoftë mbrenda shkollës, medreses, këtu në Prizren, në Prishtinë, apo edhe në Gjilan, po edhe jashtë medreses. E që po më intereson di, si e gjithë të vetën tuaj në publikun tonë këtu, publikun kosovar? Si që tash edhe më parë, shumë të lërsuar, modeste, shumë komode, dhe më hënë kam qenë njaft e qetë edhe dhe më hënë kisha shpresa për të ardhme, më kanë dymua shumë si profesorët, si edhe publiku jashtë. Po ju gjenë tjene? Pikërisht edhe unë jam dhjerë kështu, nëse më përpara kisha frikë nëse do t'ja dilja, nëse do të mund t'ja dilja, sepse më përpara ishim gjithmonë me familje, në kishim një mbështetje, nëse kishim një problem ose një vendim për të marrë, shkoshim gjithmonë atje, ndërsa këtu ishim larg familjes. Gjithçka duhet përballuar vetë, gjithçka duhet i bërë vetë dhe publiku ose shoqëria, shoqet që kemi pasur aty, profesorat, profesoreshat, të gjithë na kanë pritur shumë mirë, na kanë dhënë kurajë, na kanë vlerësuar dhe jemi ndjerë me të vërtetë si në shtëpitë tona, kudo në çdo cep të këtij vendi. Në vjen mirë edhe njëve që kanë ditë me prit, po mbi gjitha që keni bërë shoqëri këtu në mjesën tonë dhe jeni bërë pra si një familje, qoftë me shoqët tuaj aty në medrese, po pse jo edhe me profesorët apo profesoreshët e medresesë. Neve si zakonisht kemi traditë në emisionet tonë, këtë i fillojmë emisionet, fillojmë me Kur'an, po në mes të emisioneve, si zakonisht, kur të marëm dikush që lexon diçka bukur, me lexon dhe një pjesë Kur'anit, ose ndo një ilahi. Por sonte ju kemi ju e dyja e këtu, që keni dëshmuar vetën tuaj gjatë tre vite sa ishit me drese, për e stalet e bukra që e keni bë, po edhe të lezioni jonë, pra të vëbesa, i ka shfaqur disa herë këto emisione, këto programe që të keni bënë me drese. Dhe sot ju këshim lutë pra drejt për drejt, na lexoni ose na bëni ndonjë recital të ndonjë poezie apo ndonjë esej që ju keni shkruar dhe të cilën do të kishin dëgjuar të gjithë të shikuesit. Patjetër, më shumë kaq. Kemi menduar një poezi që titullohet Unda Hana, i kushtohet pejgamberit Muhammed Musafas. Po e prezantoj. Pardon. Në qiellin e dynjas ka vetëm një han, e ajo nda në dy pjesë për njeriu më të vetmuar mes tokës e qiejve. Ai është më i vetmuar se të gjitha zemrat në dynja, por vetmin kur nuk e ka ndjerë. Ska nan e as bab, është rritë
pa për qafimin e tyre, për vetë, vetë është më i afërt se sa për qafimi. Atje tek rria i nuk ka dritë, sa i është dhe vetë kandilin ndriçues. Nuk lexon libra, sa i është vetë libri i gjallë jetës, dhe nuk zbulon të fshetat e jetës, sa i është rojtës i fshetësive. Ai që një herë e ka provuar afërsinë e ti, në mungesë të ti, fjalët i vdesin në buzë, e dynjaja ngushtohet. Një trumë kurme, një herë e provoj afërsinë e ti, e kur ai u largua, trungu qau. Po mos t'ishte kthyer për sëri, dynjaja do të lëton të në vaj. Trungu lëtoj. Po zemra të gjalla, zemra e njëriut e dona të parë, sa i është uftari i hijretit që e braktis vendindjen, është uftari i sras që nisët nga toka, është uftari i miragjit që kthehet nga qijet. Fjalit e ti nuk janë nga kjo botë, por bota është krijuar për fjalit e ti. Në gjoksin e ti është shkruar fillimi dhe fundi, sa i është uftari i pafundësis, a i është Muhamedi në shpelën Hira. Nëse nuk e do një ersiren, futuni në shpelën e ti. Sa më shumë të vetmohesh në atë shpelë, aq më pak do të ndjesh vetmin. Sa më shumë të futesh në ersiren e kësaj shpelë, aq më tepër do gjesh dritë. E kur zemra e gjendritën, e kupton se ersira nuk ekziston më. Hyr pra në shpellën e Muhamedit dhe një vetveten. Hyr në hirën e tij për të kuptuar se vdekja nuk është vetëm darje, por dhe takim. Se vetmia nuk është vetëm vetmi, por dhe shoqërim. Dhe se fundi nuk është vetëm fund, por dhe fillim. Koha nuk mund ta ndalësh, por mund mos humbasësh. Hyrë pra në shpellën e Muhamedit, për para se djelit këtë njëndur në përëndin. Hana undan dy pjesë, kjo është e kaluar. Djelit do këtë njëndur në përëndin, kjo është e ardhme. Hyrë pra në shpellën e Muhamedit, që e kaluar edhe ardhmja, të bëhen e tashmja jonë. E më rupafshim atë ditë, kur ne do të apalosim qiellin, si që palosim fletët e një libri. Dhe ashtu si që filluam krijimin e parë, ashtu do të ribëjmë atë, duke rivlerësuar vetveten, duke ripar vetveten, e duke rigjetur atë, të madhin, të papërsëritshmin, të fundin e pejgamberve, hynorin, Hasretin, Muhammed. Faleminderit. Të ndërë të shkues, jemi drejt për drejt nga studio të Erbisës këtu në Prizren. Jemi me dy maturantët e medreses Alaudin paralelja në Prizren, me Suela Mehmetin e cilën a vije nga Peshkopia dhe Gentiana Shiqerukaj e cilën a vije nga Tërkuaj, dhe jemi duke biseduar për eksperiencen e tyre gjatë kohës sa ishin zanse në medrese, rukëtimin në medrese dhe cilat do t'jenë pra porosit e tyre për gjithë medresantët të cilët do t'vinë dhe të regjistrohen në këtë vit apo vitet tjera të ashme. Suela, ju tani vetëm e prit një atë provimin maturës dhe i keni përfunduar pra të gjitha se i përket pra medreses, ajo e fundit ju ka mbetur vetëm provimin maturës. Si jeni ndarë nga medreseja dhe qëfar më mbresash ju ka lën medreseja? Atëherë, mund them që nga medreseja jam ndarë dhe jam shumë e kënaqur. E kënaqur për faktin se në medrese arrita që pak a shumë t'jap një drejtim ndryshe jetësime. Duke filluar kështu, këtu në medrese unë vazhdova që t'falë namazin regullisht. Pashtu në medrese mësova leximin e Kuranit, pashtu në vitin e fundit arrita që edhe të vendosë mbulesën, edhe këto mund të them kanë qenë disa gjëra mjaft pozitive që do të më shërbejnë si në këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër për ahiret.
Gentiana, me të vërtet ajo poezi cilën herë cituat pra unda hëna dhe poezi e cilë apo i kushtuat u i kushtuat pejgamberit a.s. Muhammedit a.s. ne emocionoi para disa minutave dhe na bëri si kur ende dhe sot e kësaj dite aje është mesin në ton me këshillat e tia ashtu si që recituat pra si rezultat e recitimit bukur të uaj. Po ju si undat nga medreseja dhe cilat i qëfar mbresash keni lën për medresejnë? Medreseja dhe njerëzit që kam njohur, mësimet që kam marrur dhe çdo gjë që kam mësuar aty do të më shoqërojnë dhe do të më përcjellin gjatë gjithë jetës. Kudo, në familje, në shoqëri, në rrugë, në shtëpi, për studimet që do të vazhdoj, për familjen që do të ndërtoj, me familjen time dhe kudo që të jam. Janë mësimet të cilat na shërbejnë kudo, me njerëzit të cilët se si u sillen me ne, se si na pritën, që e dhon deri nesër të pres një mysafir, ti pres jo për të më falendëruar, por për të më mbajtur mend, sepse me të vërtetë ata që kam njohur aty s'do t'i harroj asnjëherë, për t'i falendëruar dhe për t'i mbajtur mend gjithmonë. Janë mësimet të cilat i mësuam jo thjesht për të mësuar dhe për të marrur një notë që deri nesër për të vazhduar studimet. I mësuam sepse kishim nevojë. Ato ishin mësimet të cilat na formonin intelektualisht, na formonin neve personalisht, si nxënëse, si vajza, si femra dhe që deri nesër të jemi të përgatitura për të ndërtuar një familje, për të bërë nëna. Ishin mësime, ishin çdo gjë ka qenë mësime që ja vlenin, kanë qenë mbresa të mrekullueshme, të cilat do t'i mbaj mend dhe s'do t'i harroj asnjëherë. Shumë mirë. Tash këtë ditë jemi në ditët kur vetëm ka filluar regjistrimi në nxënësve të bëhet, pra i nxënësve të rinj vit parë. Dhe po shohim se ka interesim qoftë në brenda Kosovës, po edhe jashtë Kosovës. Mirë po, unë do të kisha dëshiruar për ju që ta marrë një porosi, një mesaj nga ju, si mendersante, cila keni ardhë dhe keni fillu një jetë pra prej në zero, prej në fillim, me një tradit, me një kultur, po thuaj se ndoshta jo, e jo shumë, që ka dalim nga qytetet tuaj ose nga viset kovini, por prap kultura, tradita e vendeve dalon. Cila do t'ishtë porosia juaj për gjithë ata cilët i kam mbaruar shkollën fillore dhe janë në mëdyshje të vinë me drese apo jo? Atëherës, ju them që absolutisht edhe do më thëmë pa pikë mëdyshje që në zënësi të ndjeki një shkollë apo një drejtim si që është me dreseja. E dinë farë mirë që shkenca ku nuk mund t'ja vlerë kuptim apo drejtim apo synim jetës. Të gjë mund t'a bëj vetëm religioni, shkenca mund themi mund t'jetë një mjek i jetës, po ashtu drita e vërtet e zemrës mund t'vi vetëm nga mësimet fetare islame, pasi ajo është qetësia e shpirtit, ajo aty do të gjesh paqe, vetë nga paqëdhënësi, es-selamu, një nga emrat e Allahut, po ashtu, ndërsa drita e mendjes mund vi nga shkenca. Por besoj, si që thash edhe më parë, të dyat duhet ecin për para, që ne t'jemi një rini apo një shoqëri që do t'lim pastaj vënd edhe për pasarësit ton, do t'lim këshilla dhe normalisht një rrugë drejt për të vazhduar. Po porosia ju e këtë, Jana? Atëherë, unë sigurisht dhe i porosisja të gjithë ata që kryejnë klasën në nëndë të vazhdojnë në medrese, por veçanërisht dhe doja tiftoja ata nga Shqipëria. Ne jemi një vend ku ndoshta feja nuk praktikohet aq shumë sikur nga ju, sepse kemi pasur edhe regjimin komunist, të cilët kanë ndikuar shumë, kanë ndikuar me forcë, me dhunë, me dojmos, pa tjetër. Por dhe t'ju thoja që të vinit këtu për të gjetur shumë nga ato që mund t'ju mungonin. Ata atje sigurisht me medrese nuk është problem, mund të vazhdoni pasi ta kryeni për çfarë do. Mjafton të kajen misatare dhe nuk është problem. Por njeriu ka nevojë për të formuar jo vetëm intelektualisht, por edhe për të pasuruar shpirtin, për të kuptuar virtytet e vërteta të shpirtit, të asaj çfarë i duan me të vërtetë e njerëzit. Prandaj aty mund t'i gjejë në medrese. Dhe zotë që medreset kudo që janë, pra edhe tek ne në Kosovë, po edhe jashtë Kosovë, me të vërtetë ta marrin atë meritën edhe atë vendin e duhur, edhe pse mund të themi që shteti, në veçanti shteti Kosovës këtu, me gjithat mund që ka bërë, me gjithat sakrificë që ka bërë medreseja Alaudin në Prishtinë, por edhe paralele tjera në Prizren, në Gjilan,
veçantin atë periudën e para luftës, vitet 90-a, dihet shumë mirë se medreseja ka qenë në botër e hapur, jo vetëm për arsimimin në zënëzët të cilë u mbyllën shkollat dhe u detyruan të mësojnë në për xhami ose në për medrese, por medrese ishte edhe kuvend e shumë partive të formuara para luftës, e shumë lëvizje të tjera të cilat bëheshin në atë kohë për shërimin e vendit tonë. Mirë po, pothuaj se këto gjëra tash, 17 vite pas luftës, diku aty këtu përmenden dhe realiteti shumë nuk përmendet, nuk përkujtohet. Mirë po dha Zoti që një ditë do të dalim të gjitha në shesh, do të shkruan libra voluminoz që cilat flasin për kontributin e medreses, qofë brenda Kosovës, po pse jo edhe jashtë Kosovës. Vajza ju përfasoni islamin edhe me veshin tuaj. Përmendet Suele se ju pra jeni mbuluar edhe tanë në vitin e fundit. Si ju kanë pritur familia, shoqëria dhe si e keni ndjerë vetën? Atëherës, ka qenë shumë i vështirë, sepse unë vinë nga një familje muslimane, por jo praktikuesi islamit, edhe mentalitetin në qytetin tim është mjaft i dobët nga ana fetare, mund të them, sidomos për vajzën që mund të mbajë një mbulesë. E kam pasur shumë dëshirë që ta kem mbulesën dhe në një çast unë e arrita atë, edhe pse kisha probleme mjaft shumëta nga familja ime, kryesisht nga mami, e cila mendonte se unë në mbulesë nuk do mund të arrij të shkollohem apo nuk mund të arrij edhe të punësohem në një të ardhme. Por unë i dhash prioritet ligjit të Allahut, ku ju thot femrave muslimane që të mbulohen, të hidhin shamit e tyre mbi trupat e tyre dhe nga shoqëria jam pritur mirë edhe pse ka paragjykime, sepse paradoksi më i madh në vendet tona është se ka shumë informacion e pak dije. Dhe kjo atëherës arrin që t'ju lej hapësirë paragjykimeve që mund të ndodhin. Shoqë që kam pasur më para e kanë ditur që unë e pëlqej islamin si fe, edhe nuk është se më kanë pritur shumë keq, pasi unë ku kam vendosur mbulesën, jam munduar që më shumë t'ju përkushtoj mësimeve, më shumë t'arri që marrë pjesë në për programe të ndryshme, për t'ju thënë të gjitha tyre dhe në një farë mënyrë t'jem edhe si mbështetje dhe si shembull për vajzat tjera që duan të mbulohen edhe ngurohen për shkak të familjes. Për t'ju thënë që një vajzë me mbules mund t'arri që të bëhet një mjekë shumë e mirë, mund të arrit të bëhet një avokate shumë e mirë, apo një mësuese, një edukatore, si për fëmijët e saj, ashtu edhe për fëmijët e tjerë. Po ashtu pse jo edhe një ambise shumë e mirë, duke i rritur fëmijët me vlerat islamit, me ato çfarë ne na shërbejnë këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër. Po ju vjen tiana atje, në Tropoj a është pak qyteti ose vendi më fetar se kjo pjesa e Peshkopisë, apo... Jo, qyteti Tropojës është më pak fetar se sa i Peshkopisë. Të them të drejtën, familja është shumë e rëndësishme për këdo. Ajo është shumë çka për mua, unë e vlerësoj dhe e dua shumë. Por sigurisht që fakti që do mbulohesha, ata i ka të rënditur. Në fakt e kam dëshruar mbulesën që në vitin e dytë, më është dashur shumë bisedime, shumë debate të ndryshme, të cilat sigurisht që nuk kanë qenë të pranuara, kam hasur në kundërshtime të forta, të fuqishme nga një pjesë e konsiderueshme familjes. Megjithatë, unë e di se familja, e sidomos prindrit, e donë më të mirën për çdo fëmijë të tyre. Ata duan që ata të arrijnë sa më lart. Unë e di që ata nuk donë të keqen, nuk donë që mua të më privojnë nga asgjë. Përkundrazi, më kanë mbështetur kudo dhe në çdo hap që kam hedhur, për programe, për shkollim, për studime, për dëshira, çdo gjë. Nëse më kanë kundërshtuar për mbulesën, unë e di dhe i kuptoj shumë mirë. Kanë qenë regjimi komunist, kanë qenë e kaluara e tyre e cila i ka përcjellur, ka qenë lufta, dhuna, kanë qenë shumë gjëra të cilat ja u kanë ndaluar ndoshta dhe unë i kuptoj shumë mirë ata. I kuptoj dhe i falenderoj për çdo gjë që kanë bërë, i falenderoj, i kuptoj edhe kur më kundërshtojnë dhe e di që edhe ata më kuptojnë mua. Kur janë mbuluar ata siç kanë qenë dieni dhe sigurisht që ka qenë vërtet një periudhë shumë e vështirë në vitin e tretë, por pas unë e kishta vendosur, gjithsesi u mbulova dhe sigurisht nuk jam pritur mirë, por megjithatë ata e kanë pranuar. Për këtë i falenderoj shumë. Ndërsa për shoqërinë sigurisht që nuk jam pritur mirë, ka paragjykime të ndryshme.
por e falenderoj sidomos miftiun e trupojes, a ishtë njëkosisht edhe daja im, a i ka pasur një, kam pasur një mbështetje të madhe të ka i, si për intervenimin nga familia, ashtu edhe ku do tjetër, pra ndaj e falenderoj. Pra ishte iniciative juve vetë dhe dëshire juve që të mbullohet, sepse përshuaj një debat i madhë gjatë ditëve, këtyre ditëve, kur përbët edhe fushatës gjedhore, se i përket shamis, dikush mundohet përfitoj nga këto debate të fushatës zgjedhore duke caktuar dikush mosh, jo nga kjo mosh dhe nga mosha tjetër, mirë pa ju mbi gjitha si shpërmente dhe ju nga vetë dëshira ku të bëhet pa dyshim që aty nuk ka vend për debate prej jashtë nëse bëhet me dëshirë të një vajzë cila është e pjekur edhe i din gjerat, i din obligimit e zotë si shpërmente dhe ju. Vajza ju qëndruat për 3 vite në Prizren, në këtë qytet i cili po thuj se mund themi se është qytet kryeqytet i kulturës mbar shqiptare, po pse jo edhe në Ballgadishën ballkanik. Çka mund të thoni për qytetin e Prizrenit, mbresat tuaja, por pse jo edhe për shoqërinë prizrenase këtu? Me thëmë drejtën, para se të vi këtu në Prizren në Kosovë, nuk është se kam pasur, nuk është se kam ardhur ndonjë herë më parë që ta vizitoj Prizrenin, dhe në kohën kur unë do vija për studime do të ishte hera e parë. Me thënë drejtën e dim, Kosova ka pasur luftën para disa vitesh dhe gjithmonë kur lexoja revistat apo libra të ndryshëm, shikoja shkrimet të fëmijëve kosovar ku shprehin ndjenjen e tyre për luftën që është bërë kundrejt tyre dhe prindërve të tyre. Edhe si gjithmonë e kam pasmenduar Kosovën si një vend, mund të them, luftre dhe një vend me vuajtje shumë. Por, kur e të këtu, ndryshova komplicisht ndryshim, pas që ka një zhvillim mjaftë madhë, por ka vite pak lirie, o zhvilluar shumë, sidomos në krahasim dhe me Shqipërinë, që Shqipëria ka më shumë vite zhvillimi, por shoqë që Prizreni kryesisht dhe Kosova në përgjithësi ka një zhvillim të për të madhë. Po ashtu Prizreni ka edhe infrastrukturën, po ashtu edhe tradita që janë këtu, po ashtu një bukurie veçantë dhe një qetësim shpirtëror është sa hynë në qytetin e Prizrenit, me xhamit të shumta, po ashtu edhe me Sinan Pashën në qendër. Është një qytet mjaft i bukur, po ashtu edhe për njerëzit mund të them që janë shumë miqësor, edhe që edhe pse e mumbules, këtu jeqet. Mund të ecësh lirë në përrug, sepse ka shumë vajza me mbules dhe nuk ndjeshe diferencuar. Faleminderit për komplimentet tuaja. Po ju Gentiana? Ajo që tha Suela është shumë e vërtetë. Qyteti i Prizrenit është i rrethuar nga bukuri, është mjaft qytet i bukur. Ajo që jashtë të bukurinë sigurisht janë xhamit që janë më shumë iskull kudo dëgjohet ezani. Është qytet mjaft i bukur, sigurisht edhe shoqëria. Është ajo që e zbukuron më shumë është sigurisht praktikimi i fesë, i cili do ta zbukuronte çdo qytet, jo vetëm atë të Prizrenit. Janë tradita të cilat janë të ruajtura dhe një qytet ku me të vërtetë jam ndier vërtet shumë mirë. Ashtu si nga shoqëria, si nga njerëzit, kudo. E vajza, kthehemi prapë temës tonë, pra studimit tuaj. Tash mbaruat me dresin dhe pa dyshim që pas me dresis janë edhe hapa tjerë për jetën tuaj, bëhet fjalë për fakultetin ose gjë atje të cilët mendoni. Tani ju që mbaruat me dresin, çka mendoni të bëni? Tani që kam mbaruar me dresin, mendoj që t'i vazhdoj studimet me andej, ndoshtë kam marrë dje fetare dhe mendoj që dje fetare gjithmonë do të shtohen nga leximi i librave të tjerë, por mendoj që studimet mos të mbeten tek teologjia, drejtimi i teologjisë. Inshallah sa të kem jetë edhe shëndet, mendoj që një pjesë të jetës time t'ia përkushtoj studimeve. Mendoj që kur të mbaroj, të vazhdoj një universitet në lidhje me drejtsinë, juridikun. Pasi mendoj që se ne dëshirojmë të asilim frymën fetare si në Kosovë ashtu dhe në Shqipëri, mendoj që muslimanët duhet përfshihen kudo, në çdo aspekt të shkencës apo në çdo fushë të jetës. Pastaj mendoj që pse jo edhe për shkencë sociale, ndoshta që të jemi ndihmës të fëmijëve, të njerëzve. Ka që më intereson në dipra, edhe pse keni mbaruar me dresin, nuk e keni pa tjetër që të vazhdojnë studimin islam, nuk të vazhdojnë në drejtime tjera. Tjera, pa tjetër. Po ju, Gentiana? Ndërsa unë
Preferoj që të vazhdoj të marrë dije edhe më shumë të njëjme edhe më shumë në horizonte të ndryshme të fesë, të vazhdoj rreth saj, por sigurisht dua të ndjek edhe studime, siç e tha edhe Suela, muslimanët duhet të përfshihen edhe në fusha të tjera të jetës. Kështu që preferoj të vazhdoj ndoshta për psikologji ose për ndonjë degë të mjekësisë, kështu që shohim pas provimeve, ta shohim se nga do të vazhdoj. Megjithatë kam bërë edhe aplikimin për në Turqi ose në Shqipëri. Inshallah, suksese ju e njëtë. Tash jemi në lunë Ramazanit dhe ju i keni parë pra gjatë tyre 3 viteve që keni qëndru këtu, keni parë traditat që i kanë muslimanët e në gjatë mujtë Ramazanit, traditat ndryshme, po edhe i aspekti fetar e në gjamite përmbushra me gjemat, me njerës të cilët vinë falen, për dëgjuar këshila, nga u gjallartë, bashkë edhe tjetra, në lokale të shumë të veçantë në qytetin e Prizrenit gjatë ditës mbyllën dhe aty ku fillon jeta është pra para iftarit gjysë orë dhe vazhdon deri në kohën e syfyrit. Kjo pak ndoshta një gjë të tillë nuk mund ta gjejmë në qytete të tjera, jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës, në Ballkan apo edhe më gjerë këtë kulturë, këtë traditë të Ramazanit me këto tradita të veçanta e dallojnë Prizrenin prej shumë qyteteve evropiane, po themi për qytetin muslimane. Tani ju Suela ju vini nga Peshkopia, thamë në fillim, Gentiana vini nga Tropoja, nga Beramsuri atje. Po më intereson ndi pak për aspektin fetar në vendet tuaja, veçanti për muajin Ramazanit. Si kaloni muajin Ramazanit atje? Keni farë traditë të veçantë? Keni farë adete gjatë të muajit Ramazanit? Edhe pse mund themi që vështirë ndoshta të jenë në këto ditët e tona, pasi që ka që në regjimi komunizmi 5-6 vite, ka bët vitin ajo, mirë po, do të ishte mirë të në tregoni pak edhe nga kaluar, nga ato vitet e komunizmit, sigur që ju kanë treguar pra pleqët që janë më gjyshit apo gjyshit tua, ju kanë treguar pa atë kohë se si kanë agjëruar dhe si kanë bët balë mundimeve dhe vojtet e atyre viteve. Pa, atëherë, mund them që Dibra, kryesisht, qytetin Peshkopisë, është një qytet në rreth 97% musliman. Përqindja tjetër mund të jenë ca familje ortodokse dhe krishterë, por me të thënë drejtën, ky 97% nuk janë se janë praktikues islamik, një pakicë shumë e vogël e praktikon islamin, të tjerët janë thjesht me emër. Por në qytetin e Peshkopisë ka 2 xhamia, ndërsa fshatrat mund të numërojnë rreth 94 xhamia. Po ashtu falet e xhumaja dhe ndryshe nga Prizreni mund të them që në për xhamiat e Peshkopis shkojnë edhe femrat për të falur xhumat, edhe atje mund të arrinë në 400 deri në 500 persona. Ndërsa përsa i përket muajit të Ramazanit, ka qenë fryma fetare më përpara, islamike kryesisht, por shkak regjimi komunist që i ka ndaluar, por me sa mbaj mend më ka pastërguar gjyshja që edhe pse i ka ndaluar, ato kanë agjëruar fshetas, edhe të rëgëm të që edhe në kohën e syfyrit, janë munduar kanë hangër ushim, syfyr me drita fikur, në mënyrë që të mos i diktojnë që ato për agjëron, pastaj kanë pas edhe punuar, edhe kanë pasur vështirësi, por prapë se prapë besimi që ato kanë pasur në vete, ashtu edhe në Zot, i kanë bërë që ta përballojnë agjërimin. Ndërsa agjërimi në Peshkopi, mund të them që ka persona që agjërojnë, por ka edhe që nuk agjërojnë. Unë javës që kaloj isha në Peshkopi dhe unë disha pak keqë sepse pas që kishte lokale plot të mbushura me njerëz që hanin pinin edhe ndoshta nuk e ndjenin atë atmosferën e Ramazanit. Sa do pak, a ka ndonjë dallim? A ka dallim prej muajve të tjerë, prej ditëve të tjera? Po, prej muajve të tjerë po, sepse edhe mishtënia po bën përpjekje të shumta si me lajmërimin që është muaji i Ramazanit, po ashtu po organizohen iftare të ndryshme, po ashtu edhe programe janë 2 shoqata, aty është njëra shoqat Ardhmëria e cila po organizon programe të ndryshme, po ashtu është hapur edhe një fondacion ku ka drejtues musliman, një fundjavë ndryshe, ku mbledhin të ardhurat për t'u ardhur në ndihmë familjeve të varfra, po ashtu edhe në këtë muaj Ramazani i bën që ato që agjërojnë kanë mundësi të kenë ushqim të mjaftueshëm.
Po ashtu kemi në fund edhe ushimi tradicional në Peshkopi për muajin Ramazan është qit me vez, që shumica e muslimanëve praktikojnë. Po ashtu ndjet atmosfera sepse prej para Ramazanit fillon që thirrin familjarët apo të afërmit, shoqëria thirr njëri tjetrin në iftar, dhe në fund është edhe kurorëzimi me muajin e Bajramit, ku falja e Bajramit bëhet në më përpara ka pasur bërë në xhami, po tani për shkak të shtimit të personave që e falin, kryesisht janë trinj ato, rreth 2000 veta e falin në fushën e futbollit, ku është atje në Peshkopi, dhe ndoshta organizojnë edhe ndonjë program të vogël. Shumë mirë. Po tek ju Gentiana, Tropoj. Qyteti Tropojës është më i vogël se qyteti Tropojës i Peshkopis, ai prej 24 xhamive të cilat kanë qenë të rënuara, rreth 13 janë të ndërtuara dhe po vazhdojnë me ritma të shpejtë për ndërtimin edhe të xhamive të tjera. Është një qytet ku me të vërtetë përqindja e muslimanëve është më e madhe, por praktikimi i rregullave fetare është shumë i vogël. Domethënë nuk e praktikojnë. Ndjehet atmosfera e Ramazanit sepse edhe nëse nuk agjirohen është bashkimi familjar, vijnë nga larg, vijnë nga qytetet e tjera të Shqipërisë ose edhe nga jashtë, të cilët bashkohen. Pra është një vend, është një muaj ku bashkohen familjarët me njëri tjetrin, ndërsa për diçka që mund të organizojnë qyteti, jo, nuk ka ndonjë program ose fondacione ose shoqata diçka e tillë, jo. Gjithçka bëhet me forcat e miftunisë, sa mundet. Është shumë pak, por e kuptoj shumë mirë, është regjimi i cili ka ndikuar, siç e përmendëm edhe më përpara, por Islami është feja e paqes, ajo nuk bëhet me dhunë. Nëse do, atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kush që mund ta devijojë, ajo është i udhëzuar. Dhe sigurisht ka pasur shumë nga ata të cilët, pavarësisht orëve të vona, orëve të shumë ata të cilat ju duhet të punoni, dhe ata agjeronin fshehtazi, madje lexonin Kur'anin fshehtazi, faleshin fshehtazi, por sigurisht që ka ndikuar dhuna, ka ndikuar që ata të mos mundin të praktikoni lirshëm, dhe sigurisht që sidomos pastaj edhe fëmijet nuk kanë mundur. Prandaj i kuptojmë shumë mirë prindrit tanë për çdo gjë dhe e di që edhe ata na kuptojnë neve. E në qoftë se pikërisht këta prindrit tanë ndoshta pas shumë vështirësive e pranua në fund të fundit të mbulesën tonë, jam e bindur se edhe shumë familje të tjera do të mund të udhëzoheshin, do të mund të praktikonin fenë e të tjera. Vajza, me të vërtetë ishte kënaqësi që sonte ju kemi në studion tonë. Ne zakonisht thrasim këtu imam hoxhallar, kemi patur edhe mjekë të cilët na flasin për muajin e Ramazanit, begatit e ti, si që frëzohet maksimum muaj Ramazan, po sonte ishte pak më ndryshet, kemi pra me dresante të cilët kanë mbaruar me dresen dhe të vinë nga jo nga mbrenda Kosovës, por as ka qyteti prezent jashtë Kosovë, sa të pak në tregojnë për përvojën e tyre dhe porosia ishte më e mira për ju, për gjithë ata të cilët dëshirojnë të regjistrojnë me dresen. Edhe një ju falenderoj në emër timin personal, në emër të Safit të Ebesës, për kohën që gjithët erdhë sonte në bëtë që në këto minutët pare iftarit të jetë me të vërtet iftarit një kanëshë. Falenderit. Falenderit, jo. Falenderit. Të ndërë të shikuas ishin pason të meneve, Suela Mehmeti nga Peshkopia dhe Gentiana Shiqerukaj nga Tropoja, të dyja medresante maturantet medresës Alaudin në Prishtinë, paralelja në prezent, edhe në treguan rreth rrugtimit të tyre në medrese, përvojat e tyre, eksperienca e tyre, si u pritën nga shoqëria jonë këtu, më pas edhe përvojat e tyre gjatë vendimit të tyre për të mbuluar, pra për të vënë shamin, dhe jeta e tyre pra në të ardhmen, por në treguan gjithashtu edhe rreth jetës fetare në vendet, pra në vendet e tyre, në veçanti tradita gjatë muajit Ramazanit. Dhe zoti që edhe në misionin tjera të radhës, kemi misafir të tjerë, gjithashtu nga Shqipëria, po nga Maqedonia, cilët do të na tregojnë për përvojët e tyre, në veçanti traditat e muajit Ramazanit në vistë të tyre. Duke dëshiruar iftar të këndshëm, edhe duke lutur të madhën Zot për pranimin të çdo ibadeti, në veçanti tani, në këto momente të para iftarit, ju përshëndes unë Faruku Kallo, selamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh. Vajza, faleminderit.